është arritja më shëndetshme, më ndershme, më drejt e kësaj reforme dhe i sigurojë gjithë shqiptarët se gjykatësi dhe prokurorët e korruptuar do t'i fshi nga sistemi drejtësisë fshesa e hekurt e vetingut, e cila nuk do të heqë dorë asnjë ditë apo natë në përpjekjen e marrë për ta ndalur historinë e re që sapo ka filluar. Sepse as Shtetet e Bashkuara, as Bashkimi Evropian dhe padyshim as ky popull i lidhur me zemër dhe me mendje me Europën e me Amerikën nuk e meritonin që në kulmin e këtij procesi historik dhe na bëri të gjithëve gazin e botës është shpreha më kuptim plot e vlerës së kësaj reforme historike. Midis kërcënimeve për tokën e djegur dhe për qeshjeve me Republikën e ekspertëve, sot ka fituar Shqipëria. Pa një drejtësi të drejtë, Shqipëria nuk bëhet dot antare e Bashkimit Evropian. I kam mbledhur bashkë në bunkerin e turpit, ata që vazhdojnë të qëndrojnë në krye sistemit drejtësisë. Do t'i shikoni me radhë, njëri pas tjetrit, ta lënë pallatin e drejtësisë, ata që e kanë marrë pengë, dhe të shkojnë përgjigjen për para drejtësisë re, për gjitha zullumet, mëkatet dhe krimet që kanë bërë në kurisë këti populli dhe të njerëzve të zakonshëm këti vëndi. Nëse gjithë banorët e kësaj zone do të na japin më shumë fuqi për të mbajtur të vetëm timonin e reformave të qeverisjes, pa që në detyruar të ulim të tjerë në prerë, do të bëjmë në 4 vitet arshme 5 herë më shumë se sa në këto 24 muaj. Është koha për t'i vënë vulën e hakmarrjes popullore, reformës që do të çojë gjykatësit dhe prokurorët e korruptuar për para drejtësisë për të gjitha krimet që kanë bërë mbi këtë popull. Vota është një investim edhe për të garantuar që reforma në drejtësi nuk do të nalet dhe mbas gjykatësve dhe prokurorët korruptuar do tjetë radha e politikanëve dhe e zullumeve të mbuluara prej qere kshekulli. Dhe duhet i them parlamentit se ka ardhë koha që të reagojmë me forcë, ndaj prokurorëve dhe gjykatësve. Këtë grupin KÇK, ky parlament, duhet a shpalli grup në kërkim. KÇK-ja është grupi më i madh kriminal në Shqipëri. Procesi i vetingut për të përfunduar, dihet, do kërkoj ende disa vjetë, dhe ne nuk mund lejojmë edhe disa vjetë tjera që prokurorë si ai Durrësit, gjykatës si ajo Durrës, apo plot të tjerë si ata të bëjnë kërdin e një ligj special kundër të gjithë atyre që janë me precedent kriminal, që janë të përfshirë në aktivitet me krimin organizuar, o sot, o kurrë.